Përshëndetje, miq të dashur. Shkojmë me videon e radhës. Video e radhës është 5 milionerët më të mëdhenj në Gjermani prej shqiptarëve. Në vend top 5 milionerët e Kosovës. Me dytin keni më befasu se kush është. Shkojna? Kush ka mundësi me ma bo subscribe në YouTube, follow në Facebook edhe në TikTok, ja dishim për faleminderit. Die fünf reichsten Albaner in Deutschland. Nummer 5, Lulzim Krasniqi. Lulzim Krasniqi hat sein Vermögen in der Gastronomie aufgebaut. Mit einer Kette erfolgreicher Restaurants und weiteren Investitionen soll er ein Vermögen von rund 200 Millionen Euro besitzen. Nummer 4, Arben Gashi. Arben Gashi ist ein Immobilienunternehmer, der sich durch geschickte Investitionen in Wohn- und Gewerbe Deputet i LDK-s, ka i murë gjithë të pare kë vëlla bo, 300 milion në Gjermani, mobileri. Imobile, dhe me thonë, shetë e blenë banesa, shpia që po të jone. Kër e pashmiq, u befasova, me të vërtet. Deputet në Kosovë. Me gjithat, koha do të regoj, kështu që kur të bëhet vetingu, da shikojmë. Miq të dashur, respekt për secilin, mirë pafshim në videot e radhës. Opozit, like, share, like, share.